masalah, masalah. Alas, falsev diye. Çişiye. Çoğar problemi ki, çiğa modres tona. Baya çeni ovo martu isev di. Po kodlim, po normal që kodlim, se aja që një ovo martu është fillimi. Aha, thuj qikës më të stone, letë përdur mos ambrujtëse. Jo burri vetë, po kjo, se vezurët ka nevoj mu stërpik vezurët e sojna, po mërvesh. E me kalimin e kohës i kalojnë dhimëse, fillimi, se këte janë të reja knoqëm, qa me bona që i kena harua të punë që shënë se. Kujnjeri, o qeve se kena nejde i vonë promi në konë një kanë gjeqë. Jo, dhe po bëhe gare o glup. Jo, jo, po më ka mojt a gjem një fjallin për cëptimin e troje vetnike, më ka lodha. O, zët, që më bëhe dëngjër, qështë kam ty? Qa më bëhe dugi? Kush i ka thënë? Qishë më rajmen shumë muzikë me ndemin? Sështë e vërtit, madha faka, mësë për të më baj gare, mësë ka shti coci. Sinqerisht për thëmë. Qishë mërë, po unë jëmë rezident aty në shpitemërë, madha faka. A i kitë Prishtina më jojnë mund kushët DJ Lee, kjo klub. A i më shumë me ndemin, me ndë likit me majtë muzikë. Unë e këmë sumë mërë ata mërë, qishë batë play edhe stop mërë, a i s'ka ditas mi gjithë. Mare USB-në e pari a këm prupi i shkupit, madhafaka. Ani unë e vesë ande. Po, ve unë e në shëj muzik. Aj, qa. Fucking. U botu një var kikiriki vogël, DJ. Madhafaka, o, që flenjë janë një zëtorë. O. Qumër e glëpë, gjusi nuk petë, life is life. Uuuu, motherfucker. Këtëzjev, për katër të tëtës nuk o vlo. I drëft, bre. I drëft. I kamës, bre. Qa u morë, bre? Se asje të motorin, ka unise vlat. Qysh? Ka unise që ake vez. O, më thiri një shok jemi në shpici, se u ba fërk nga tje më kanë marë punën krejt. S'pot një e vlat, qile për zërën, qile? O, një shok jemi, më thiri për Prishtina, se më kanë marë punën e përshkejnë diskotek. Po, ku përshkon? Përshkejnë Prishtin, për një mratë, Allah i dhe. Prishtin? Hajt ty i bën shkove.
Ej, ja, ti më bo më refilma të rëqesh për shdrypë. Ja, e nga, kërë varë filmë, ti në Prishtinë, nuk për se po të bëzë zarorë. O, ba kanë marë njëri punë në DJ Sturgeon Prishtinë edhe kejtë. Po të dhe i fsham punë, le e punën ty i ben shkope, se nuk shëmis, ajo. A po shdrypë, a që shqeqë? Po lojë nuk shdrypë, vesë në mëtë. Shdrypë për thamë. Po lojë vesë në shkelë. Shdrypë se ati sa shtetë më ka po kire, shdrypë. Për mi mu dekt, mis. A, dekt? Po. Tër dzaj? Nuk, po, ko për tëpere. Unë për thamë shdrypë. Pa nuk shdrypi, o, mish, o. Shdrypon e njëri? O, mish, unë në lisa kom najte, po më zdo për kjerë. Shdrypon e shdrypon? Po, pa, o, lek, më shumë po nervos me mishën, po shdrypo të thamë. Më që pështi me mu shlajpë, me pratu. Po, më shë shlajpë të janë, po, ty i ben shkove. A një ri, ri. Po, pa ri, nuk i me shku. O, pa, shë mami në ngreja frani në dorëm. O, ngere, edhe me atë komit ngere, unë ty ve thot shdryp. Oh, fucking man, ti crazy! Puzate, marsh, ej! Po, loj dhe në Italije, në Shqip nindaq! A një rrëse që tashku me këty me roqno? Me roqno! Hajte e shetë që tashti! Pati, ova nuk shtrymme! E si dorën, për thëmë? Uaj, Gjim! Gjilo! Uaj, këtë! Dhja, ti këtë budalic, ti si e kam kuptan. Qika më të rëstone, le të ketë mardhonje për qdo natë. Mas një mujve ne akëshyrum gjendje nësojna që shiko punt. Apo një? Sa e do të me posë mardhonje, normal që fillimi ko probleme. Dhe për te oj, budalic, s'po të më dy, e së vdi, po kësa e ljopës. Ngam, haj që shtë një ma vonë, së vdi, sheqa. O, që me njerë, sheqa! Po ti më Prishtinë me shku e jo. A një shë? E shë, bro. O, e qërë, bre! Qërë, kutëra! Po të njerë, bre! O, sheqa! Qka u bo? Pa dit, sa të me ikën Prishtin këqen! Dit, gjyra! O, s'ke me shku Prishtin, pa ka ljubi trupin të ama! Shes, a jemi e, va? A po të më në kjerë? A që shes, lidhër së të është ti. Qërë? Lidhër se me bo me në nëzonë policia në sosin. Musëm nga lidh, asë karaj, asë mërët, asë shkoh, i me po mlidhe në asë jahë. Po veç, te kime pagu dënimin. A, e të me gojnë, është kitë. E që shkesh të thonë, une të që kjo duki, i vetë me une pi DJ-a e vjen që shoj muzikë. Veç kur t'ja nëj DJ pi jashtit, se pi Kosovës nuk ka shanta, i vetë me une që bëj muzikë. E tash që kjo duki, ka thirë që t'far DJ stërë si me bo muzikë. Ko shë që kjo farë stërë që? Që kjo stërë që është që ma kaj natin mu shumë. E kur këm qune, mas pari kër e ka organizu kjo në diskotek, mu më ka ma njerë si warm-up, apo kutan? Kusha që kjo warm-up, këtë ashtë ija? Jo, për unë jem likja që ashtë eqë. Warm-up është, mas pari unë e nëshem muzik për me nëzene e jenë. Kur nëzete ne e djenë kulminacion, atër unë e lo edhe e merë që kjo papaki, që kjo farë DJ Sturgeon. E që kjo falja Rahmet Shpijer të e posë që kjo Sturgeon, shpinë kjo e kohë. O, nga veç që puna. O, shes, ka dole se s'pe mërvesh një shka për të djallim. E tash ngëm, kur qërë në muzik, që kjo pakoj notë që që shukon puna. Njerë e shkova unë e në diskotek, edhe hini që kjo DJ Sturgeon si me në shumë muzik. Edhe janisi me i bate par flesha shumë pa lidhë, janisi publiku mu i rritu, edhe tash kejt publiku për janisi li, ki. Nërmaj. Edhe kejt me dorë unë i yes, motherfucker, adhjo mi. Tash unë kur hina me në shumë muzik, u kalat mësera, krejt. Edhe kejt rinja e Prishtinës mu mdojnë. Tash kjo dugi gazda, po thët, tha lik tha e kalle, edhe qiti kjo DJ stërë si njësh. Edhe IP i natit, erdh mi kapi të gjuse që i ku mblen Lëndër, 3600 euro, mi kapi pak edhe mi gjujti në tokë. O ku e ko shpim, bre, shumë të shpia ti, se s'gjuna i mozë. Thash, motherfucker, thash ti muhe, e ngujnë, që e këmbane. Tani ajtu në shumë muzikë, unë i përshkepi mrapa, t'ja kapi ploqat, edhe t'ja thej krap, e t'ja futi në krye një anën, bagë në t'jera. Që si përishin fyt me ploqë në ishë. O, kej, duar të kitje, edhe t'ash kyrë, piqa t'jeshtit mu ma kojnatin shumë edhe plasë. A u kalat më sfera, Ale? Je që u kalë, po kejtë për radio në për emisioni non stop më ki muhe. Leka, ta bëj një pytje, që ke muzika që e bënte, është si kur në për kalat gjeshtet grove, kur në dzejhen grotë shumë, adër? E që ka tani të po në atë defa, dhe në kallën grotë. O ta, a zemër që të në tripin, bash originalit që ashtu. Pa që më shte denomis kjo rëspilone, që të njërzin, ka të qitet një mund të ka nëmnin rëspilone. Shumë njëre ka, se ta më nëzjet ne, ati ku të kallin, hinë kuj forti, edhe normal që mu kejt ma kanë hati në për Prishtinë, se për në menë shëjë muzikë të mirë. Unë jemi pari që këmë shua alternativa, si në farë hardkora. Po të partë jenë akua në gjithë në misë, dikur në pushë, këta shumë njërë që qëta është një kjerorë. Edhe në kanatë që e para, ja ma që është të lekë. A që shishë, mësikin një dhe tero? Që jam, të në falohi nuk të kom? Që unë i kam.
U seng të ajtë zemër që ka gjithi. Aji! Tungë që avoni? A i mirë që shtëm, apo ljodhësh? Qa këtëri? A beset një dhe tëra? Benzin? Ku i more, ku të rëti që të dhe tëra? Dhe tëra e këmë këshyrë falin Sadijës. Që shë? Po në 20 tëra e këmë shmimin. Po vë Sadijës që e kam shoshe, e këmë këshyrë për dhe tëra. Po këshyrë falë? 20 tëra e këmë shmimin. Po si e shka dole be? Ka zë, jë në ty e këshyrë të falë me. Pse shako gajle? Mërë ku e dhe. Po shes, edhe sa shkëllam prej një kërë që më shto një zonë. Ej, ej, lik, po lik! Ka shkoj be! Ka shkoj! Qane, qane, shkoj, e shes. Allah? Ha, falsif dje. Që shie, që më bërë? Ej, a di qa ko tre? A di qa ko tre, për thëmë. Unë jam Prishtinë. Prishtinë jam shkue. Se vdi, Prishtinë jam. Jena shku me sheqe me një restoran se Liki ka me bo muzikë sonde. O, zëtë këna mu knoqa dhe mërë po mi kë kam Prishtinë. Se vdi, më falte shpak. Kamarjer, a bën një tonik një fonte dhe dy pizza të shpis? Faleminderit shumë, shkatash. Edhe shpuzore me ne me ndru klubna. Se kamarjeri, se vdije, o zët po mitë këka këto. Hej, ngom, thero ma vonë ose ku të vipi Prishtinës kalëzë që shumë kalu, anite? Hajde, tëngë, tëngë. Kamarjeri të ludna ma shpejt bëri pjetë, tëngë se dje. Plas pi i natit kudër. Lik! Hua! Ku a ligi? Qysh? Ku a ligi? Ku e dimon e ku a ligi? Qysh se dim, ku e le? Qaj të shies? Qaj të bomë një kështu si bish, me? Qa kime në kështu që e qartë? Shumë me idealin? Kur zë miq tash ka... Ka mete, ku mu ti mete? Që më më veqe? Mirë, mirë. A jemi, a po shkën shkua? Mirë, është mirë. Bravo, a po të mësoj në i zanë? Namë, namë ka pak. Pa të kam të zubre miq, me shua ka po okun ku të pëshorsh, edhe me ngre ujt. Zdejesh, a me mi zdejesh. Zdejesh, a? E, edhe, pëshu zdejesh, e taj ka... Kënë mrejt e më shumë? Ani çe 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 a po zgjo bashkë me Hoxhin tema, a ti dash ti gjithë në sy që nuk shemo as me him vetëm me him. U, a të shes, a të shes. A të shes, a shkoj. Tu kopili që as duk nuk i lojti. Ti je djali be? Ti ne edhe psus po kopelesh. A be? Çe po kopesh me më njerëz të pa lidhje? Jo su kopa, po ku mu ti me atë ti që je jetë tu? A si çfarë je tu mbërcjell? Jam ka përcjell. A dhe vetëz do më mlandra ata? Plos me të përcjell. Hajde për shkujem kjerë. Shpa shkujem kjerë. Se si ku më kanë në të mi i vogli, kështë po të përcijeli. Se po tukët në one. Më su rrash, këthe mra o papa, në rrujo. Më zi që atërje që po më përcijelze. O nuk jem ka të përcijeli, po për me që i kje të leti pasha shpirtin e në unë shkon mytesh. Po, shkoj mytë, anë në shore po mytë, se s'kom t'i tërpunën e. Fucking as letër s'ko. Pshjeqtë. Thanks. Seksi e vetë miqë. Ku sa drita ka kanë këto, o, lek! Ti sa pa nesa qofa, sa më dhanë të i qyre! Më s'ka për me këqyre se të rëllavesh të të gjyli! Ja, lek, be, po të bëjnë poqet dhe dhe, o të në hrluft shejtoni të rëllon që do në Prishtinë. Ku më e shejtoni? E që do në Prishtinë. Pse në katon s'pe te ka shejtoni, ha? Jo, katon nuk jeton se këto sa cullak honja, po më s'kara luku që e poshtën, zhoti hajre po. Që i do volme, pëse ti e s'deshe cullak, jo? Nuk deshe në mërlek, po ku deshe gjini njeri me menë, kërri me fiqirë. Jo, ti natën aty kur po fjerë me të të ngjyli nuk jo, nëjës aty në pijame, po kur himbajnë o qysh. Me tesh, Alona, qysh. Me tesh. A thu mërë sa njerës jetojnë të mbrishtinë? Allah e denë qa pëdini. A, sa njerës jetojnë të mbrishtinë të? Lëtë vëllat të gjyli. Garant jetojnë 700 veta. Sa? 700 veta. Më starë të mërzi 700 veta i komon në hyrje, po që e të folë. Këtu jetojnë 1 milion e gjysë. Jo, një. Që mërë, ama vikendeve jetojnë veç 150.000 banor. Pse, ka më shkojnë? Ku shkojnë ata tjetë? Jo, se ata shkojnë katuneve. Po zi, që ha që e shqitoria ku që sa të cilë qatë? Që ke ku që ha? Që e ku që qatë? Cile? Që e ku që qatë? A një sex shop? Dhe. Qërë me ka qërë të gjimë. Allohi me me anë këri, njo, minjo, njo, minjo, minjo. Të e posë tonë këtë uqtë Allohit. E me i bosh bijat në përravsh? Jo, bajgja shesë është një minjo, po kjo bajnë është përshemë dhe të kasha. Po këtëm, po ty doko që një minjo. Po veç i zërzele, ja u... Kush? A di çfarë ndërtime të forta kanë bërë? Hy hy, sa biznesmeni u bë çfarë ndërtime të forta po bëjnë? Ka dalë më në tion kësha trut e peshku tion kësha. A ke dhe qaj kërbën vi? O, si janë e të gjyli, ka dhe tjera kjere.
He, Gjoni, e mëllohi ti që të më rënu typen bën? Kush mëne? Këto këto drita syti prishin. Po këtu o Los Angeles që i të folë. A ke po bën ka tënë me pula me qura me zane këna më zesë përra shpjetë në në. Që një që rini krua me meni motë, se dhe shqeci. O, ti ta gjiri, këto ketë kanë kafë shtëpjakje. Qysha motën e mundëra? Po, mëre që këta e kanë si bebe motën. O, ketë bënë ndryshë Prishtina është shumë. E, është fakin. A jem goti bre vla. Që e qëta shumë edhe një minutë mërina. Këtë unë që apo bëni, e një mirë. A gjash njështë, ullë që atë me të të nxyri. Që po këtëna? Ej, sa shë e ku je, që apo një njëri? Ej, zhalë, rahat. Tiki. Ku je, mare dugi? Një marë. A je zhalë? Që apune? Qështam? Rahat? Mije me një që e gjalla. Qështë ku me jetë të te? Qështë ku me jetë, a që qare po mangulla? Jo, për liki, për spedin tripin për fillimi, thaman. Që e të fërën më një, dhe jetët mi kështë ime, qështë më po më mangull që zot? E thira, po të menu që ti e shku në ka thë në liki, ta shë do më këthuj më korë, a që qare, po të menu që ti për shtatit, a liki ka dek, apo së kthejet më në qërë, nuk bërë muzik më. Si e mora veshën në qatë pun që pëdën më orë, të jo në thira kanceli tha njere, nuk bu e mora e pun tash. Qa tha papaki? Tha më janisi të më shojt edhe u bu në vërë. Ma, paka ma di që më ke kallë mëre, besëm që tu ma ke ba lukti, ma ke ba... Liki, ti e din që nështë ta thëja man, ti e din që apeti e këtu të nasin shpia vdo. Unke i dhe, ta oj, gjo, që shkë ndi? Që tu ka zvuk lukrit mëre shtu? Që është kje, pësi kje për vlog? I kom për e paka. Këtë e zajpë mëre këtë ratit ka? Ta oj, gjo, ta oj, që shkë kom? Që kom të? Liki, që, muzikë sënë të naj, ashtë. A për lakëm sa të? Dojnë me bënë në të fut, Liki. Kush për do këtë sine? Atër? Ati kërë jakon i ri, që shto përdo këtë sine? O, nëllëma se si reflektor i këfërë të të më gohë, nëllëma se më paralizove krejtë, nëllëma se duhet me po djollin që o ka bërë. Ati shë përdo këtë si Maradona. O, ati sa mi përdo këtë është të shë? Alëve, alëve se më shërruve. A që në pak? Hajë këshërë një arë, këshërë? Këshërë? Këshërë, këshërë? Këshërë, këshërë? Këshërë. Qështëne? Ajni mirë. Qajnë e përnoj pi? Qështëne, ajni mirë. Mirë, farën dhe. Nonën që shëki? Mirë. Babe? Mirë. Të shpia i keni mirë? Mirë. Apo keni punë? Mirë, mirë. Ato, a? Ani shumë mirë. E kuj... Shetë, qëka dhe me pi? Ne... Kofë, Dioni. Espresso, a? Kofë. Makjate. Lekeri. A jo, shetë, këpër thëtë se espresso si thërin ta kofë. Se kë nuk dhe me e për mu ma bjen një sëk, nësi gote, adhe që është e gjonë që jo me shtrikëll, edhe ja qëtë një qërshi, një kukër qërshi që e këtë një tërshi, adhe me njerë. A, ma t'jeni po mëna, no? E, po që, se ma t'ja mu. Ma t'jen. Ti, asë në bëllu farë i jupi, si këtë muslimant, po që si farë Martina, po shes pes njerë të pipe një sakë se shumë i mira. Po zho kushtën e? Pa e kushtën, nuk e di sa kushtën, po pëse pe këshyri sa kushtën, ti pe i qele vërët pa pare, e për mu pe këshyri sa po kushtën një sakë. Loj pe që jem që të këlla blakë sa përshet që dorë, kur tuk jesh lepit për ftyre, pa shash shpirtin e në në sytë në të njërët i kësha shti. Po të koncesat këthejme se dhe ty dhe te kje vërën pa pare, gojle më shkje. E ani, ti qele vërën e për kanë thëtë zëtit për ty, a nuk e din kusha i pare, mi hima. Po? Pe ti vej si edhe në shë jelë më ke buë një farë zëve, ja. Më është pa da me të qua, pak me ti platit flokt me asi farë. Ferena, mrena, me ti për e thajte, me ta nuk leshi, me... Me ra burri që plokë, me thonë ku ke e... Ja me se shka dole, a për tërqen këtu rinë këtë rinë? Qëse për të thamë, këshër ma që tobel edhe mësë më libret me ata zysi dhe jelpën se pasha shpijertin e nonës kërujt. Cupa, cupa, ta bëja, mërë e vërë. Që ta me këshyrë. Ka dole, e kështu, apo të përqe veri. Sa në zërë qaka, që që farë drita të njëra. A ko këtu papatime, shetë?
Qërë mërë madha faka kursi jam mëne këtu edhe marimon nga shetitën mikset. A ka prek në e kursin sen? Qyshe ki leon që ashtë edhe ki gjithë, no. Ka prek të kursin. A shi qari ka rosë dur dikush. Ku jenë qëtë dhe kablat kuqe? Qëfar kablat mëne? Një kablat kuqe, right and left. Bravo, s'pa di e liki qëtë kablat, qëfar kablat e të thonë, bo. Qëtu me lojën kanë me një kjeset kuqe? Oooo, po mdu ka që i kam gjujtë, sa të në ditën. Qysh mëre, ma në fakt e ke gjujtë? Një kjeset kuqe me kablat? Kjeset pa lidhe e liki dhe beshe gjujta. Qysh mëre, kjeset pa lidhe, aty në kanë qysh me lidhe të rdekin? Po shkoj po këshyre s'ta është mujë sa me gjithë, najkon. Shumë, në një kojshë e gjutë kabla, e normal ti? Po e ti, ta unë e likëm. Jo se ti, të ke tripa ti, të kryt me pas me shraf, ti i hek e gjumë bërlogë. Po shkoj ti lypë s'ta është mba. Haj shka, del mi adresit. Shumar, tripa i gjumë njeri kabla. Motherfuck. Qa, më se qiti cikuresa? Falënderit. Ti na bëri edhe një kafe, se s'tem tjetër me përësit. Një kafe, po. Kakull. Qka? Kakull. Kakull, okej. Qa si? Sigore, bushje. A shes, se ma mushet, gojën, uj ma mushet. Qish me një hangë njerëse. Bushje. Sigore. Qyqy. O më cues. Shes. Gjyll. Më cues? Qyqy një më cues? Qer. O më ndullë. A je të shqie, a je mirë. Qe gjithë të shqie te? Qa për për këta? Sigore jam të shqie. Këndra po unë të mësuës? Ju, mërë po për duhet të shqie. Se qike në kam fakultet, rrugën e vogël, plus edhe tri vellime me poezim kanë me të pabotumë. Qa është të po më rrinë fia? Jo, jo, jo. Mësuës, a po ullësh me pini Martini? Je, jes po ullësh kjo Martini, hesh për tri faceta që nëmën të dijes edhe të arsimit për të marrë edhe një facet, për të pak bujnë gatonë. Hej, kam edhe me bëkse me shtetë. Ja, me bëkse, ma zirë kom gatë, nuk o për bëkse. Dhe të ullët e të pini Martini, jes? Je, nuk po ullët kudro, po edhe ti, e që ja ka njës më të që ka rru e zytë, po do valim se dhe liki jo, ndishka ty tre qovatë që tu e... Pane, ane? Po do valim na, që tu e përjesim, dhe i te krym. Këllë më bërbora. Sigore. Qakatre. Qaka me pas kër me musje. Qakatre. Qakatre. Qaka me pas kër me musje. Gëzuar. Gëzuar. A në këshesha që farë gjelozi është. A po vëqëru nuk në alamen e në kafeq. Ma shko një thaju në rrinë në kërë. Shumë primitiv, shumë i poshtër. Shumë gjelëzënë këmë lënë kërë më kënaqesh. Qakatere, qakatere, qaka me pas kur me musje. A ta mush edhe një godë, mësus? Ja, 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 balë. Ja, më ta qesë edhe një godë. Beshe se dhe ka me ledzu e më ka bon kujtë si kashi basketbolut. Me një me dveq për minje për më dalim. Disa sinit, se për zatejte. Për ledzan shumë kë mësus. Nuk ban me ledzu shumë libra se librat, një libra thët ndryshe, një libra thët ndryshe. Edhe nëse bëse libra veç, veç e regjepsiosja në bëqen. E vërtet është gjithë, e vërtet. Jeta shumë e komplikuar. Po, e komplikuar është. Qakatere, qakatere, qaka me pas kërë me usje. Pas kërë ngritës, të armatuosëm të shqiptarëve të vitit në 1910-12. Serbia, Mali i Zi, Bulgaria, Greqia, i shpallin luft për andorisë Osmaneve që për një qëllim, me i do drukat e Shqipnisë. Shqiptarë, në të botë kishë një farë qëndrimi asnjënjës ndaj kësoj e lufte, për duke parë gërëksin... A tjenësh, më që jeshtë tërpësi ti? Ja. Si përjetë, a është tërpësi që kërë? Ja, ja, ja. Hajtë, hajtë, hajtë. Por duke parë, e tendencat edhe epidemin që i kishë roko i shik lokut me i cëptu të rojët e shqiptarëve detyruar me shkollë pavarësin gjashin besoj që e dini me 28/1912 pavarësin e Shqipnis jo shopo ope ope po e qysh dush po këtë pavarësi nuk e pranojnë shumë shtete evropiane e gjërëso shpollët pavarësia shumë trupat më të cilë
Serbis, dhe Greqis, halo e jesën duka të Shqipnis. Me 17 nëntorë. Më lundër, që ta farë babalorë të qëtyne DJ-jave që po vinë që të jo që po më thuhet i duk, më ledhen edhe e diskutojnë këtë punë edhe e lundë dhe këti jetë nëjme 23 korrik, kur vendosin Shqipni me shpollë principat soverane, po, duke ma coptue në kufi e qysh Allahi ja galon, edhe duke e lon njështë kufive të ti natural Kosovën edhe Qamëri. Nuk është mund, po, fort kesh. Ej, o, s'ka më fatet, Ludna. Hade, blada, kryte ta hong mish zalosh. Uj, Dugi, e kryva njërë, ej. O, s'ma merë ma, ty li parë DJ Kloshara, po këmë tënë se ta këmë ka në lokalin, ha? E, po këtë gazaj, qa, ej. Ja, për ish më zjavër. Qa, ej, aqa shesh, hajde. Hajde. Shqimë, e javën arshme e kemë në kombinatorë në DJ i ashtit i bashkë i Lundrës, bile kësha posë qefë mjë po dhe një ere këtë mrena. Mësh mu isha me ardhë, ati i të mëndoni t'i dhu, t'ka dhëmë që jeqa, me mi bua se lomë të një blerit, zë dollë të burë mirë. Amon, hajde ta. Aja, qërë qërë se vishë të një parë. Ej, ta këmë lakë, ha? E, këmë lakë me. Hajde, qa, ishme. Por të vesh nëjë sembre? Sembre, është nuk ish nga ka thysë, e sembre. Ma përshet një unë jam. Erdhëm bashkë, po këdhe jemi bashkë. Në me lasë dhe më mungu që me nakon, edhe i more, ja, 200 euro të buta më duke, dhe i more qash. 200 kokra të buta, skreqovata që aty, 10 minuta i laka. A ke këshusha të 200 euro të lekë më sen falë? Qaj do porin të gazyri, po kush mi e po parit falë, anë ato mi e kramoti ja kumë shu vetës. Si bon që të pare? Zlat pare. Që mi mërë cigare dhe të në kafit? Aj, se bëjt në i trapë, në i kolomasha, në i gërë unë, hajtë Allah i të. Mas i pas ka ligi, be? Pa i ka, dy në qinëshe i ka, nuk ka ti pa ligi. Ej, që është ka kemë njerë? Kjo fra familën me t'kelë, ba? Po, be. A për njini? Ufa, o, që vërë në uve, bo. Qo po, me? Po, la, s'po një kur gjo? Si, se kila, po. S'po një kur gjo? Më si ke lëshutin e një o kështu, pshhh, pak si pedete. Va, va, tërë me t'i gjeja. Më si ka do në jonë pa hiri pësheja. Pse, po është, aji s'ka të ruaj, vizin në qënë qëta, po? Po, përse, jam sus në kjerëve në akojtë e në unën të në këtë kartë vazër. Qysh më zja ka i në unën mësus i arsimit edhe të cine, është si era po, po në përna kjerëve? Së të kështë me thonë në lekjerin dalë, ta si i ashtë dhe Aje, po është zotina, seriosisht të kënë shua, që t'ilja është? Që le t'ajrua është bërë? Dalë, ej, unë e vinë me të tërsa. Ja, ja, s'ki në bëjmë me të tërsa. Okej, amo, ti e për bëjmërë. Bëjtë ajrua së një sekundë, qëllë. Hajtë ajrua së pak. Që e zotin pak marë? Bërë, drejt, le. E paske kjerë, si bomba atomika dha hile. Ja. Lebe leta i rosën, qëllat dhjetën? Le leta i rosën, qëfar tri, baba ila. E, ka unë isha? Hajde për posh familën. Qështë më lezë e njërin? O, qështë e njërin, të asme qështë farin e sikur me cof maca. Po, të nga përë, se më lukët lakë, më lojnë, nuk vota asa shtak shjerës. Sa shtjarë, ka 60 km i ka? Jo, banë për një 8 turë, banë mejnës. Cigare, mbushje. Cigare, mbushje. Cigare. Madha fuck, haja shnesh. Kelps, bre, kelps. Ka janë onë, po përnë njëri në arsim, edhe mjo është se jera përdh, unë e s'pëdi të li parë përdoni për jemësim. A në një thënë fanor, këti Helman, generatat Helman. Shesh për nuk u bërë nëmi se era, shkur që së bërë. Qështë të bërë nëmi, të ta zhjulja, shqeqare, kështë të vjetë, po është dojë. Kështë mujtë me thonë, ale kjeri në dalë. A me pëshirë pështë në qoma se po më hinë frima në veshë? Lele të aerosit dhe pak. Pëshirë se po në asit gujnë mas veshët, ja, dhe që? Dredhë për ju e ma, dredhë. O, zë qëfar ere, si ku me hongër ma se t'larme. Ej, qërë. A petë për vjen ira gjëshqiq? Po, për jam kam jetë në uen as jo po. Jo, në uen pashi qare ira, po vjen qëtash edhe mazi për vjen ira. Jo, sa bre, po bre. Shqiq, mas për ti vjen ira, dhomi tanë që ti ka roblëm, ba.
Po po nasune nuk jam prish bre lek. Pasune s'jam prish njere, di kush o prish? Ma s'je prish t'i kuter se kjen shihër. Të ka prish tomlir. Kush o prish? Tomli ka ka... Vem qine! I që të ta gjyri posh zotin, po, a i normal a i move posh zotin. Po, atë dhe isha lin katun. Pa thash më s'kam posh të shet. Atë dhe isha lin katun. Mire po, lek nale, nale. O të me tek. Bre kuter, se ndzishe kës. Gjuje ki thar bo me ato minga të shesh. Kuter, Për ka e nis? E, qik ne kam me shku bra ban me ordh. Hajde shtu ropa hinë se mbetek. E, falim dirë shumë. Hajde se nas qojna. E, falim dirë, që e djema. Baza u njodhe? Jo, a mujtë jam lasa. Ka sa i ki cigaret? Fore piten. Alloj bre mi që mdo këtë gabum që e lem njere në kom me ordh. A petin? A petin që i bon e gabim që e lem njere një ashtë mullet me hongër diqka? Qire më mësusi? Qështë? O, fa mina, e pja mëre kështor, fuck you? Po, shpejnë e kohën mëre? Zdi më njerë nga olke, o zësë i raket shkaj. A ke BMW? Jo, me qëfar BMW? A e pja mëre me në orën anë fuck you, vej ju knasa one. Me kopili. Garant kjo ka dhe shok njere. Me naj kosheri vetë janë naj katë nërë, po jo katë nërë kjerë mërë. O, ju mdek të kjeshtë të shë po fuck you kishtë dhe e fel piti dorë. O, ne Kallë të më poshë zëtë, atë përqej që shokë jem dugi, fërshkë ke mua abitim e to. Qaja? Qaj dugi. Qaj me krytë ma? Qaj delmë jo. E, valoj delmë nuk eshe, qaj ishë pi ka djollit, nga që përsta mëna toa kishë shëq. Shumë më najsa. Edhe shqiptori mija. Po, mja të... Si kështë krysë me shtikë këtë në rrimë. Jo, shumë më djali mirë të të gjithi, edhe i ka prinë shumë shkallonë. Vec se kë një dy që të shumë kam pëllu një dy po kolla atë i që ke. Gërë që edhe lepre ke? Edhe dhe qysh kërë më këshën, si shashi dhe qysh dhe falë si pat lejës. Jo, me vej që ke pëllu që kështu si tep që e do fola që shesh. Edhe u përre këshën bre, mi që mosh kojtë e lmune në tjetër e vlakve. Jo, bre njere po më Prishtinë duon që shtu atin prekën që janë shumë të li, nuk jasin ka tonë. Po dhe po veç mu prek mosh, ku mi me mosh kol qashtë atin që e Qërë mëre, a që shesh? Qërë mëre mësu si? Qa të ojëm të kështë? Ue, qërë mëre veç më brek? Qërë mëre, ka po si edhe më perë kjo po dollë mëre? Motherfucka! Pisa, zotë ju marë ruftë! Qa ki jo posë? Qo kam të shkitë mëre dhe pisa mi kanë mërë me tesha me cigore plus dhe të tërë i kumë posë! Qërë? Qërë më pëtë bëndri të shka? Qa tu ka lezë aty a i kanë delë? Qërë më përshu se shkrip za kaka. E së mërë me e së mërdine e farë tri di. Përpora, përpora, ku dhe në ndonë më ro pate. Qëfar tri pa mërë katastrofë. Qo bo mërë shtu njëre. O mërë më burë ishin kënë njërë djenë mirë vetë ajdi mi që shenjëm vetën e këtë ku dush ke me cua sene, ku s'ka ngasë, ku t'i kanë dherë thikat. Që i të folë me? Ma shenë në thëtë thikën këtu. E të mdeshen të mi mërën me tesha, me pore, me cigare, me krejtë. Jo, ja një... Po si pështu, vë... Po jo, vë, lohe si një, ta po lafë ma betu të dëkë njerë okej njerë. E qështë të njerë të nga kalove, begi, u knarë sa fuck you në përshë, ha? E, nëpse. Dhe mos i... Ta pas ka rrasë kjepën, ha? E, vë, që... E qështë të shkjetën, ha? Po, po. A ti mërën kryserën? Krejt, krejt. A ta thej, ha? Juhu, ta thej. Po, syni, ju më kanë mërdhinje, Vete vejo shka vjen njerë. Eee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 e